Investimi i bërë nga Drejtoria e Transportit në Berat për instalimin e sistemit fotovoltaik tashmë ka mbaruar dhe mbulon rreth 40% të nevojës jetore për energji elektrike për këtë drejtori. Ministri i Infrastrukturës Balluku theksoi se ky program ka nisur fillimisht në Berat dhe më pas do të aplikohet në Tiranë e Durrës. Republika e Shqipërisë ka prej kohësh një kuadër ligjor i cili lejon të gjitha ato entitete, qofshin këto shtetërore apo edhe private, që të ndërtojnë parqet e tyre fotovoltaike. Sigurisht, një park fotovoltaik nuk plotëson 100% të nevojave, duke qenë se prodhon vetëm gjatë kohës kur kemi diell, por nga ana tjetër ka edhe një instrument shumë të mirë që është ai i shkëmbimit të energjisë me oqean. Investimi ka kushtuar 17 milion lekë dhe do të duhen 6 vjet kohë për të shlyer kostot e ndërtimit.